Në 2 vite e 6 muaj, Kryeministri Edi Rama ka freskuar kabinetin qeveritar në 4 raste, dërsa dekretet e presidentit Bujar Nishani nuk janë vonuar më shumë se 4 dit. 2 dit kohë kanë marrë Nishani dekreti shkarkimit të Ilirian Celibashit dhe emërimi e Monela Felajt si Ministre Shtetit për marrëdhëniet me Parlamentin. 4 dit për shkarkimin e Erjon Velia dhe emërimin e Blendi Klosi në Ministrinë e Punës dhe Mirëqenies Sociale. Dërsa vetëm 1 dit është vonuar dekreti për shkarkimin e Nas Pnaços dhe emërimi si Ministri i Drejtësisë të Ylli Manjanit. Në mënyrë të njëkohshme, kreu i shtetit ka dekretuar si shkarkimet ashtu edhe emërimet, dhe vonesa e dekreteve nga data e propozimit të kryeministrit nuk është më shumë se 4 ditë, ndryshe nga sa ka vepruar me dy ndryshimet e fundit qeveritare. Për emërimin e Arben Ahmetaj në krye të Ministrisë së Financave dhe Milva Ikonomi si Ministre e Zhvillimit Ekonomik, kanë kaluar 5 ditë nga propozimi i kryeministrit, dhe Nishani ka dekretuar vetëm shkarkimin e Shkëlqim Canit dhe Arben Ahmetaj. Ndërsa për dekretet e emërimeve ka deklaruar se do të presë më parë shkarkimin e ministrave në kuvend.